Lulzim Basha u kërkoi mbështetësve të PD-s në Bulqiz dhe në Mat, dhimën e tyre për të vazhduar bashk betejën. Basha u ka treguar atyre dhe mesazhin që ka dhënë në Këshillin Kombëtar. Kjo është arsyeja sepse në Këshillin Kombëtar, siç e dinë anëtarët e Këshillit Kombëtar të pranishëm këtu, para se të niste ky proces, i bëra një thirrje. Ndani mendjen, është masakër zgjedhore apo është fitore e Diramës? Se në qoftë se nuk është masakër zgjedhore, por është fitore e Diramës, kjo punë nuk bëhet kështu. Atëherë unë jap dorëheqjen këtu, në këtë moment. Po në qoftë se jemi të gjithë, siç jeni, dëshmitar, se kjo është një masakër zgjedhore e një regjimi, atëherë ejani të vazhdojmë betejën deri në fund. Në vijim të fushatës së tij brenda Partisë Demokratike në garën për të konfirmuar në krye të opozitës shqiptare, Basha ka folur për atë që ai e quan masakër elektorale, dhe se 25 prilli ishte një betejë përballë një kundërshtari politik. Ne u futëm në betejë përballë një kundërshtari politik i cili e trajtoi procesin zgjedhor si një masakër elektorale të planifikuar në detaje nga momenti i parë deri në momentin e fundit. I cili përdori kundër qytetarëve shqiptarë dhe në veçanti demokratëve të gjithë arsenalin e shtetit, të buxhetit, të parave të korrupsionit, të bandave kriminale dhe të favoreve tjera të cilat ju i dini fare mirë dhe nuk kam nevojë t'i rreshtoj këtu. Sipas Bashës, në këto kushte të vështira ku gjendet Shqipëria, pas një procesi që si dha asnjë përgjigje pyetjeve të mëdha të shqiptarëve, mbetet përgjegjësia e PD-s të ndihmojë vendin. Misioni ndryshimi mbetet misioni demokratëve, mbetet misioni Partisë Demokratike, tha ai.